o prezentojmë se lanqojmë sot për e parë një projekt i cili kam fokus të rinjë dhe që përbën e risi se përket seriositetit për angazhimin e të rinjëve në bashkë diskutim dhe bashkë vendimarrje me institucionet vendore në rastin tonë në bashkim. Reload është një program që financohet nga Bashkimi Evropian, zbatohet nga MDK, për programin për zhvillim i këmbëve të bashkuara. Bashkia Lezhë është bashkëfinancuese në 25% të grantit total, pas shpalljes fituese si një ndër 20 bashkitë më të mira në nivel kombëtar. E gjitha në fakt është bindësi e qëllimit tonë që në fillim që së rinjë të përfshinim në jetën sociale, në jetën ekonomike, në vendimarrje në institucionet lokale, me qëllim që të rinjë tashmë të kemë mundësi se jo dhe të imponohen në ato çështje që shtrohen për diskutim dhe vendimarrje dhe që prekin drejt për drejt ose jo të drejta dhe interesat e tyre. Gjithçka në kam besim që pale angazhimit bashkisë, pale bashkëpunimit, të gjitha organizatave, gjithçka do të na çojë drejt përmirësimit të transparencës, do të na çojë drejt përmirësimit të raportit midis institucioneve dhe qytetarëve, sidomos të rinjve, dhe do të na çojë në edukimin e duhet në fakt të bëjmë të rinjve që të fundit të jenë imponues, të jenë këmbullues me qëllim që çdo vendimarrje që në nivel lokal apo qendror që prek të drejta dhe interesat e tyre të përcaktohen dhe të orientohen për vetën. Unë nuk po zgjatem shumë, thjesht dua të rrisjell në vëmendje rëndësinë e këtij takimi, dua të rrisjell në vëmendje veçantinë e këtij programi, siç e thashë edhe në fillim, sjell një risi për Lezhën pasi krijohet më në fund rjeti i të rinjve, ku do të fokusohemi në 7 shkolla fillimisht, në 7 shkolla të mesme në gjithë bashkinë. Gjithashtu, unë po them që kam shumë besim në bashkëpunimin që do të kemi me organizatat edhe me institucionet ku rëndë veçantë në këtë rast do të ketë edhe seriositeti dhe angazhimi i drejtorisë arsimore. Unë falenderoj edhe juroj gjithve shumë suksese.